E pash të dilte si një masë e ujshme, si palca e një kërceli të njom, që bërhapet në duart lozonjare të fëmijëve, në nqeshjet e tyre në një të pafajshme arom. Nuk ishte veshur asgjë, vesh një dritë të bardhë, që ndoshta rrit nga një plasën thënore, projektuar në kas për të. Në të dëndurën floknaj, silueta fosforeshente largoj plot nur, si krijesat e ralla që mitit i njohim, pra na frymojmë, por kur nuk i shohim. Nuk fliste, thjesht ecste, ndoshta shkiste, parënduar ajrin, si në magjine një fuqie të banjohur, që vetëm ajo e ndjente, por kujtja rëfente. Ajo ishte jerë, në botën e saj s'kishte motë as tim, lumenje dete putheshin në një rim, të gjitha brengat digjeshin në ysi, gjithçka që shkonte kthej përsëri. Ajo ishte jerë, ja po vjen, po futet në thellësi, ndjellse për lakmi, me shputat në gjeshur tokës, e shpirtin në liri. Nën këtë jermi, as gjë s'pipëtin, natyra drithëron nën këtë prani, nën pranin e ëmbël të gruas fëmi, të fëmijës grua, gjizur ndashuri, fshir nga testamenti, shkruar në përjetësi.